ndërse sa i përket Partisë Demokratike të Kosovës, unë kam njoftu kryetarin aktual Emli Krasniqin dhe natyrisht që edhe Emli më ka ofru bashkëpunimin e tij të plot në këtë çështje që po e përsëris. Është humane. Dhe mendoj që është interesi se cilit, edhe qytetarëve të Kosovës, për dhe se cilit parti politike në Kosovës, që kjo qështje të marrë një epilog, që kjo qështje të përfundoj, dhe nuk mendoj që as PDK, as kryetari aktual me Emri Krasniqi, po as kryeministri aktual e ndërlidhin me inata, apo e ndërlidhin, mendoj tjetër gjë këtë qështje humane, dhe besoj që në këtë pikë pajtohemi gjithë që bashkëpunimi është ajo që i qen procesit ndërpara. Ndërkohë, cilat do të jenë angazhimet e juaja brenda këtij komisioni saktësisht? Po, unë sot sa po e mora detyrën, janë detaje tjera që ende nuk e kam marrë faktikisht detyrën, janë detaje tjera që me kënaqësinë më të madhe ju njoftoj sa po të shkoj në zyrë, por ju dini që komisioni qeveritar për personat zhdukur në bashkëpunim edhe me delegacionin qeveritar që ka takimet shumë të veç ka themelu e thellu bashkëpunimi me delegacionin sërb, detyra ynë primare është që të jetë në një bashkëpunim edhe më i fort deri në zgjidhjen e personit të fundit të zhdukur në Kosovë. Dhe qëllimi ynë kryesor, sepse një pjesë tjetër është mandej edhe politike në dialogun Kosovë-Serbi përmes faktorit ndërkombëtar, po qëllimi ynë kryesor është që Serbia t'i hap arkivat e saj, Serbia të tregoj se ku është se cili person që Kosovë është zhdukur në forcë. Pa, shpresoni që edhe do të bardhët edhe fati babaj tuaj, vërmëtarit u këshin hoti, tani duke qenë edhe vetë pjesë e procesit, natyrisht duke mos e diferencu nga të tjerët, por që tani përfundimisht të zbardhët edhe fati i ti. I kreshtu në këtë rast du të falenderoj dhe du të përshëndes se cilin familjar që sot në Kosovë ka një përsan të zhdukur, një familjar të zhdukur, dhe du të garantoj se cilin për tyre që unë nuk jam aty vetëm për Pushin Hoti, unë jam aty për se cilin të zhdukur në Kosovë, për mu janë të gjithë të njejtë, sepse të gjithë janë familjar të dikuj, dhe nëse po shpresoj që do të zgjidhet, unë shpresoj dhe besoj shumë që do të zgjidhet fati se cilit të zhdukur. Njashtu shpresoj shumë që dhe do të zgjidhet edhe fati i babit tim. Ju e dini që babi im po dhe shumë të zhdukur tjerë janë marrë nga institucionet Serbis, nuk janë vetëm të zhdukur kështu. Janë marrë nga institucionet qeverisë Serbis dhe është përgjegjësia mëse direkte e qeverisë edhe aktuale Serbis të japë një përgjigje për të. Po, një pyetje të fundit, se keni pa qasjen e drejtëtanishme të qeverisë në këtë fush? Natyrisht, ishte një nga kryetemat edhe në takimin e parë të dialogut me qeverinë e re, do të ketë edhe një takim tjetër në fund të korrikut. Po, unë faktikisht du të falenderoj edhe udhëheqësit para prak të komisionit për personat të zhdukur me forcë qeveritare, sepse nuk them që nuk kanë bërë punë, natyrisht nuk ka qenë mjaftueshme për shkak se ne edhim se ku jemi, ne edhim që Kosova pa ndihmën e faktorit ndërkombëtar të kryqit kuq të Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe të BE-s, nuk mund të bëj shumë këtë drejtim. Dhe unë shpresoj që me një trysnie ende më të lartë, kryeministri Kurti veç sot e ka thonë që çështja e personave zhdukur me forcë duhet të jetë edhe prioritet në dialogun Kosovë-Serbi, dhe unë pres shumë që të jetë e tillë dhe unë pres shumë që mos të ketë përfundim të dialogut Kosovë-Serbi, marrëveshje të dialogut Kosovë-Serbi, pa u zgjidhur edhe çështja e personave zhdukur. Okej, zotëri Hoti, faleminderit shumë për këtë ndërhyrje në direkt në ATV.